Dhe tani ftoj para jush kryetarin e Partisë Demokratike, liderin e opozitës, profesor doktor Sali Berisha. Të dashur qytetare dhe qytetarë të Elbasanit, të pranishëm në këtë takim madhështor, vëllezër, motra, zonja, zotëri, një mirënjohje pakufishme ndaj jush, mirënjohje pakufishme ndaj qytetarëve të Elbasanit, kudo që ndodhen sonte, në këtë rreth, në këtë qark, në Shqipëri, në emigracion, diaspor, rroft Elbasani, rroft Shqipëria. I ndëruar zoti Ilir Meta, kryetari Partisë Lirisë, i ndëruar zoti Flamur Noka, sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike, drejtues politik i fushatës në Elbasan. I ndëruar zoti Luciano Boçi, kryetari i Aliancës i Bashkisë Elbasan. I dashur zoti Bledi Hinçi, kryetari i Partisë Demokratike, Dega Elbasan, i dashur zoti Haxhinasto, drejtues politik i fushatës Partisë Lirisë në Elbasan, i dashur zoti Aurel Blykbashi, drejtues i fushatës qytetin Elbasanit, të dashur miq, ish deputet, të dashur kandidat për kryetar bashkie të Librazhdit, zoti Shefki Çota, Peqinit, zoti Mustafa Pasha, të Belshit, zoti Bedri Qypi, Prenjasit, zonja Suzana Topi, Cerikut, zoti Servet Duzha, Gramshit, zoti Arsim Çekrezi, të dashur qytetarë dhe qytetare, vëllezër, motra, të pranishëm në këtë takim. Entuziazmi, prania juaj këtu është mesazhi më i fuqishëm që Elbasani i përcjell sot jo vetëm qytetarëve të këtij rrethi, por mbar shqiptarëve në Shqipëri dhe kudo që janë. Ky është mesazhi i ndryshimit të madh, është mesazhi i pranverës së re të demokracisë, është mesazhi i fitores të pluralizmit politik në Elbasan dhe në Shqipëri, është mesazhi i fitores së Luciano Boçi si qytetari pari Elbasanit. Me 14 maj në Elbasan dhe në barë Shqiprin përballet monizmi
me idealet e liris, për balet, monizmi, me idealet e pluralizmit, për balet, monizmi, me dëshprim dhe shpres dhe shgënjimin që mbjell, me shpresën dhe besimin të Elbasani dhe Shqipëria. Zgjedhjet e 14 majt janë zgjedhjet e jetës sonë, e idealeve tona, janë zgjedhjet për fatin e Elbasanit, për fatin e Shqipëris. Kam besim të plot se Elbasani do të jetë në kryet fitores, në kryet përpjekjes shqiptare, për mbështjen e monizmit, për triumfin e pluralizmit. Elbasanes dhe Elbasanas, kur mos harroni se në momentet kritikët kombit, ju keni nda më mirë, më drejtë se gjithë të tjerë. Mendja juaj, virtutet tuaja, arsimimi, atë dashuria, bën që Elbasani të jetë qyteti i dritës për mbarë kombin shqiptar. Elbasani në shekuj, në dekada, rrezatoi në të katër anët e Shqipërisë. Dije, dije, por atë dhe dashuri po kaq sa dije. Është ky qyteti nga i cili, në dhe cilin u përgatiten mire, mira misionar të dijes, që ndriçuan mendjen e shqiptarve me dije, por ndriçuan mendjen e shqiptarve me shqiptarizëm, me dhe dashuri, me dashurin për Elbasanin dhe Shqiprin. Është ky qyteti që rrezatojnë të katërat të rreu, dije dhe demokraci. Demokracia dhe arsimi, demokracia dhe dija, janë një dhe të pandar. Është ky qyteti që do konservon të në shekuj dhe mi vjeqar, të formen më të bukur shqiptare, të cilën komisia e gjuhës do të zgjidhte si gjuhën zyrtare të shqiptarve. Është ky qyteti që hodhi themelet e islamit shqiptar si doktrinë shqiptarësisë. Elbasani dhe kombi, shpirti i tij janë një dhe të pandar. Elbasani pret, Shqipëria pret nga Elbasani me 14 maj të votohet idealet e liris, të votohet pluralizmi, të votohet Luciano Borçi. Bistemi, shumë herë jemi takuar në këtë stadium. Shumë herë kam paraqit këtu kandidat për deputet, kam paraqit këtu kandidat për kryetar bashkie, po kur do një herë nuk jam gjitur në këtë platform më krenar se sot, sepse unë paraqes sot këtu kandidat për qytetar të parë të Elbasanit, një gabitur më të shqyr në kryetarin e Partisë Demokratike, drejtues të sprovuar të grupit parlamentar, profesorin e shquar të universitetit, por mbi të gjitha, paraqes Luciano Borçin, kandidatin tuaj, paraqes
kandidatin që ju e votuat, që ju i besuat. Të dashur qytetarë dhe qytetare, në 14 maj ne çelim kohën e vendosjes në piedestal të përfaqësimit tuaj, të dinjitetit tuaj. Liria, në thelb nuk ka asgjë tjetër më shumë se dinjiteti një njeriu. Kjo është liria e individit. Me Luciano Bocin, me të gjithë kandidatët primareve, ne hapim kapitullin e përfaqësimit politik dinjitos të qytetarëve. Ne zotohemi se ju jeni dhe do mbeti të parët për Luciano Bocin, për kandidatët primareve në mbarë Shqipërinë. Ata që studiuar në Elbasan dhe përhapën të katarant e kombit, në të gjitha viset e kombit, dritën e dijes dhe shpirt një adetaris, në qofë se do të rinjalleshin dhe mendoni një moment për Elbasan në sotëm, do ishin njerëzit më të zhgënyrë, do të shifnin tek ne qenje, do dukeshim të përçudnuar, do pyesnim çka ndodhur me qytetarët e këtij qyteti të bekuar, çka ndodhur me shqiptarët, si ka mundësi që djepin e arsimit vitin e kaluar të preferojnë të vinë vetëm dy të rinj shqiptar. Kush tjetërsoj arsimin në këtë mënyrë për shqiptar? Cile është ajo armik? Cile është ajo pushtus që u bërë shqiptarve këtë gjë me arsim në tyre? Përgjigja është një dhe vetëm një. Është Edi Rama dhe regjimi i tij. A kemi ne përgjegjësi? Ne jemi parti forca konservatore. A kemi ne përgjegjësi për traditën? A kemi ne përgjegjësi për atyre që u fliuan, sakrifikuan, bën gjithçka? A kemi ne përgjegjësi për atrive tanë? Si ka mundësi të ecim për gjumur duke pas Shqipërinë që shpërbëhet çdo ditë, duke pas shqiptarët që largohen çdo ditë nga Elbasani dhe Shqipëria? Një thirrje e thellë buron nga shpirti dhe zemra çdo shqiptari. Të zgjohemi, t'i dalim zot Shqipërisë, të zgjohemi, të votojmë, të firmosim. Fitojnë e Luciano Bocin dhe Elbasan, fitojnë e kandidatëve tanë kudo. Po pse Elbasani, pse Shqipëria? Nga qyteti bekur, nga dhej bekur, u shtrua në 8 vite, në një kohë kaq të shkurtër, në qyteti mallkur, në dhej mallkur, në të cilin qytetarët nuk besojnë se mund ndërtohet jeta, qytetarët nuk besojnë se mund ndërtohet e ardhmja. Çfarë ndodhi? Nga viti 2007 në vitin 2014, numri shqiptarëve në Elbasan dhe Shqipëri rritej çdo vit, kurse në këto 8 vite, 9 vite, 937.000 shqiptar janë larguar, 1/3
Elbasanat e qytetarëve të këtij qyteti janë larguar nga Elbasani. Një tretë e shqiptarëve janë larguar nga Shqipëria. Nuk ka kushtrim më të madh. Nuk ka apel më të thellë për të gjithë ata të cilët kanë në shpirtin e tyre një grim dashuri për Elbasanin dhe Shqipërinë. Të votojmë ndryshimin me 14 maj, se Shqipëria, Elbasani, janë tokë e bekur, që është qyteti bekur. Të dashur miq, është në detyrimin tonë të secilit prej nesh të shtrojmë pyetjen, çfarë ndodhi 8 vite? Pse kjo braktisje masive nga shqiptarët e Shqipërisë? Në shumë aspekte mund të analizojmë. Por monizmi është sistemi i shtypjes, i mohimit të vlerave, është sistemi i asfiksisë së shoqërisë. Pluralizmi politik ka faktuar në gjitha kohrat, është sistemi ku i mundësive, i zhvillimit, i begatimit të shoqërive. Monizmi, cilëdo natyre qoftë, ideologjik, marxist-leninist, teokratik, apo mobokratik, i ky i fundit, i bazuar në bandat, vjedhjen, drogën, zhvillim nuk kanë. Ndalojnë kohën, janë të pamshirë. Vire, me ndoni për një moment Elbasanin, çfarë zhvillime ka pas në 9 vite kjo krahinë? Ka patur një rangall në papër, që herë punon dhe herë s'punon, e shkullur teknologji e viteve 70, me hirin e ti toksik helmon qytetin. Në një kohë kur, ju të gjithë keni paguar taksa dhe shumë më të larta se përpara. Në një kohë kur biznesmen të Elbasanit kanë paguar taksa 2 gjerë në 5 herë më të larta se përpara. Në një kohë kur fermerët e Elbasanit kanë falimentuar njëri mbas tjetrit sepse s'kanë asnjë përkraje nga qeveria. Në një kohë kur universiteti bezimbahet, arsimi e shtetëzuar bëhet pronë e Partisë Socialiste. Atëherë, çfarë ndodh? Ky monizëm duhet të psoj fatin e të parit. Ndaj dhe këto janë zgjedhjet e jetëson nga 92-shi gjerë sot në transishme. Ju jeni misionar të përmbysjes së monizmit, rivendosjes pluralizmit. Miqtë e mi, pse ikin shqiptarët? Themelore, shkaku më kryesor i ikjes tyre është varfëria. Varfëria e frikshme, varfëria në rritje. Në 2008-ën, ne kombi i tret më i varfër i planetit, që ishim në vitin 92, gjithsejt me 204 dolar për frymë. Dhe Sali Berisha që fletë sot pare e ushki president, kishte një rok 16 dolar. Në 2008-ën, unë gjitëm, me lumej djerë se stuaj, me reforma, me përpjekje, u vendosëm në familjën e kombëve me të ardhurat të mesme të larta. Në 2012-ën, shqiptarët ishin qytetarët më të paguar të Ballkanit. Në 2005-2013, u ndërtuan 11.000 kilometra rrugë, qindra mijëra shkolla, qendra shtetësore dhe puna tjera publike u kryen. Kjo, jo se kishte para më shumë se këto 8 vite, për kundrazi. Parat ishin më pak, sepse ne borxh
morëm gjithsejt 4% të prodhimit brendshëm. Kurse Edi Rama në këto 8 vite ka rritur borxhin me 43%. Ka marrë 5 miliardë euro borx. Edi Rama në këto 8 vite ka vjedhë qytetarët sa asnjë kryeministër në Europë, asnjë kryeministër në botë. Sot ai këto ditë për të fshehur fytyrën e hajdutit të shëmtuar, ka vendosur maskën e bamirësit. Ka vendosur maskën e bamirësit. Dhe u thot pensionistëve, ja ku keni një 5.000 lekësh. U thot infermierëve, policëve, se kaq e aq do rrit rrogën. Tani do t'u them unë, do t'u them pensionistëve dhe rrogëtarëve, se vetëm me bordet komuniste, vetëm me bordet komuniste, me çmimet që rriti me bordet të naftës të ushqimeve, si pas ekonomistëve, ai ka grabitur 430.000 lekë çdo qytetari. Një rrogë, pra njeriu që pranop që premtoi rrogën e 13, mbori dhe rrogën e 12 ja u vodhi qytetarve. Tani duhet i them këtu. Ligji elektoral është ligji elektoral. Ti vërtet ke vendos maskën e bamirësit, por të garantoj se me datën 15 maj do të çjerrim çdo maskë dhe do të nxjerrim para shqiptarëve fytyrën e shëmtuar që ke. Një hajdut që s'jef ligjë, s'ke moral, s'ke standard, ka ligje elektorale, ka norme elektorale në çdo vend dhe çdo kom që ti i shkelmon, dhe mendon se do t'i kalosh ato me maskën e bamirësisë. Mbaj e mend këtë fjalë, ja ku jemi. Me 15 maj, maskën do të çjerrim. Qytetarë dhe qytetarë të Elbasanit, kjo varfri në rritje ka një shkak dhe vetëm një: vjedhjet që bën. Shqipëria është i veti vend në botë që ndërton 1 kilometër rrugë në fush 24 milion euro, në një kohë kur në Gjermani ndërtohen me 2 gjerë 3 milion euro. Shqipëria është i veti vend në botë që ndërton shkollën me 6 milion euro, në një kohë kur në Berlin dhe në Paris ndërtohen me 700.000 euro. Shqipëria është i vetmi vend në botë me një kryeministër që blen vazon e drurit 4 milion euro, që shpenzon 22 milion euro ultime me avion. Një kryeministër që s'ka shpirt, s'ka ndjeja njërzore për qytetarët e ti. Një kryeministër dhe një qeveri që shikon të qytetari viktimen që ka vjedhur dhe u rrenate. Edhe ne me 14 maj do t'i presim ati biletën që meriton. Duke përfunduar, ju bëj thirrje. Këto ditë që kemi përpara, si misionar të vërtet, të çojmë në çdo familje të Elbasanit, tek çdo qytetar, programin e Luciano Bocit, programin e ndryshimit të thellë të Elbasanit, programin e interesave qytetare, programin e zhvillimit të këtij qyteti të bekuar, programin e respektimit të dignitetit të qytetarëve dhe të familjeve elbasanase, programin e rikthimit të shpresës dhe besimit të Elbasani, programin e rikthimit të pluralizmit politik në Elbasan dhe mbarë Shqiprin,
rovë Elbasani, rovë Shqipria, gëzuar pashk besimtarve katolik në Elbasan dhe kudo që janë, një urim për zemër, besimtarve muslimanin për agjërim në tyre, rovë Elbasani, rovë Shqipria. Dhe tani ftoj para jush kryetarin e Partisë Demokratike, liderin e opozitës, profesor doktor Sami Berisha.